përmta duhemi në bërëzitë të bird business, duke njësor që nga historiku dhe skida, që mund këtë njësi për marrë dhe një biznes ka që madhë, duke njësor që nga mësimet e mara, këshilla që nga duhen për të ditur rreth një biznesi, duke njësor që nga marketingu një produkti, reklamimi ti në trek dhe një kohë ku marketingu duke se vendos bullën. Ndodhemi në showroom-in e madh të Katerina Firenze, brandit e njohur të kupuzve, me modelin që karakterizon nga cilësia dhe modelet e veçanta. Këtu momentalisht kemi koleksionin Vjeshtë Dimër, një nga koleksionet më praktike, më stil dhe më komfort që mund vesh një njeri i zakonshëm dhe shumë stil. Për të ditur më shumë rreth Katerina Firenze dhe botës së sipërmarrjes, sot më është bashkuar ftuari Kriton Prindi. Përshëndetje. Mirëseardhje. Mirëseardhje. Zoti Prindi, përpara se të flasim për mënyrën se si u krijua Katerina Firenze, a mund na thuash nëse ka ndonjë model specifik të një modeli që sillet dhe risillet çdo sezon dhe nuk del kur nga moda showroom-it tuaj? Një model specifik nuk ka, por ato që ne quajmë mokasini, ose lofsat, si quhen zakonisht, janë modelet, pavarësisht sepse mund të ndryshoj ndonjë aksesor, vazhdojnë të mbeten modelet çdo vit, modelet më të kërkuara. Dhe më të shitura. Dhe më të kërkuara dhe më të shitura përsa i përket brandit Katerina Firenze. Qartë. Si lindi ideja Katerina Firenze si brand? Pra ishte një nevoj tregu, apo ishte një ndër e madhe juaja që të investonit vetë një biznes? Nevoj tregu nuk e di, sepse këta nuk mund të them, por një ka qenë gjithmonë një ndër, krijimi një brendi, sidomos një brendi 100% shqiptar, një brend i regjistruar që në vitin 2005 tashmë, pavarësisht online ka më pak vite që ka filluar, por si brend dhe si ide, mund të themi që ka gati 20 vit që ne punojmë për realizimin e kësaj marke. Momentin që ju jeni tani pjesë e tregut shqiptar, si e priti ky treg, pjesëmarrjen tuaj në treg, showroom-in, idet, koncepti juaj si biznes? Koncepti showroom-it është një koncept pak ndryshe nga gjithë konceptet e tjera. Jo të gjithë arrijnë dot që ta kuptojmë. Gjithsesi ideja është që ti japësh shop online, do të thotë që ti jep mundësinë që ta provoj, jep garancin që gjithsesi produkti është ky dhe nuk ndryshon, pavarësisht se ti e bën porosin online, shef diçka dhe ta arrin diçka tjetër, një 100% garanci le të themi, dhe duke vepruar ne në këtë mënyrë, duke shitur direkt nga prodhuesi e konsumatori, kemi arritur që shumë kosto të tjera ti ulim në maksimum. Duke qenë se Katerina Firenze është një biznes online dhe ne momentalisht jemi në showroom, si e priti treku këtë lloj koncepti, sa interes pati për mënyrën e të shitur në këtë lloj forme? Nuk ka qenë e thjeshtë që ti shqiptarisht ti shpjegosh klientit konsumatorin final se si funksionon, por nëpërmjet marketingut online dhe në përmjet influencerve, kemi punuar dhe vazhdojmë që të punojmë gjatë gjithë kohës, fuqishëm, në përmjet informacioneve që ne japim në Instagram, duke shkruar e pasere postera, duke i thënë mënyrën se si funksionojmë, përpiqemi që t'i shpjegojmë sa më qartë mënyrën e të bërit marketing online. Në këto showroom të madhe Katerina Firenze, kemi koleksionin Vjeshtë Dimër të vitit 2024-2025. Sa modele mund përfshi një koleksioni juaj? Fakti të që një brand nuk ka të bëj me shumë lojshmërin e modeleve, se sa ka të bëj me modelet që janë aktualisht ato më kohore. Gjithë rinia, gjithë njerëzit sot janë në Instagram, në përjetet sociale, në përmjet influencerave që janë në gjithë botën, arrin që të shikojnë kush janë produktet aktualisht më brendi, më in, më të momentit. Ne përpishemi që të jemi bashkë kohor
me kohën dhe me modelet që ofron sot marketing ose tregu në gjithë botën. Zoti Prenjë, unë do të bëj një pyetje me shumë në pyetje. Pra, do më flasësh në përgjithësi rreth modeleve, materialit, kombinimit, stilit që ju ofronin tregu. Do më thënë, ka të referencë sa praktika është për këdo. Jo vetëm për një influencer që ditë kombinoj, ama për një rizakonqëm që zotë në gjithë dhe do të dalë sa më praktikë është për në punë. Zeza është kryesisht ngjyra që ne aktualisht përdorim më shumë se sa ngjyrat e tjera dhe për vetë faktin sepse është ngjyra më kombinueshme, pra të kondicionon më pak se sa ngjyrat e tjera dhe të jep mundësi të kombinohesh më lehtë. Aksesorët janë ato që bëjnë dallimin, sepse një aksesor i verdhë ose një aksesor një ngjyrë tjetër në një këpucë të zezë të kondicionon pak, duhet që të bësh kombinimin tënd me një rip, me një çantë, me një aksesor ose diçka tjetër. Se si përdorim ne materialet dhe mënyra se si ne i përdorim, kjo ka të bëjë me një kërkesë që ne bëjmë gjatë gjithë vitit, duke udhëtuar, duke parë vitrinat e tjera, duke parë brendet e luxury-t, çfarë si ata i bëjnë kombinimin dhe ne përpiqemi pak a shumë ti përshtatemi atyre komedit. Modelet e Katrina Ferenc janë shumë bukura. Dua të di ku furnizoheni juve, ku inspironi për të sjellë tek moda. Tek moda. Po. Në mënyrë të përgjithshme, nuk është se referoheni. Kemi disa brende tanë që ne kemi pikë referimi. Që mbajmë për vetë. Okej. Okay. Përveç modelit të këpucës klasike, sportive, pra takës, sandales, a keni tendencë që në treg të sjellni edhe një risi tjetër modeli, për shembull? Si? Nëse flasim për femra, shumë shpejt ne do fusim edhe çantat. Okay. Kemi pasur para disa kohësh një eksperiencë pozitive, për arsye tona ky projekt u shtyt pak në një moment të dytë, mendojmë se tani ka ardhur momenti që do propozojmë edhe koleksionin e çantave Katrina Firenze. Zotë Kriton, ju keni dhe një website, pa tjetër, sepse jeni biznes online, si funksionon një blerje nga interneti? Kemi faqen tonë të webit, por kemi dhe faqen tonë të Instagramit dhe të Facebookut. Instagrami aktualisht është faqja ku ne punojmë më shumë dhe marrim më shumë porosi. Ndoshta për arsye të prakticitetit, nëpërmjet Instagramit ne publikojmë modelet, çmimet. Të gjitha çmimet janë të publikuara në faqen tonë të Instagramit. Sasinë që ne kemi gjendje, shumë kollaj klikon aty, vjen kërkesa ose pyetjet që bëjnë vajzat operatore që i përgjigjen 24 orë online pyetjeve, i japin çdo lloj informacioni në lidhje me produktin, me çmimin, me transportin, me kohën se sa zgjat kjo, dhe në momentin që klienti e ndjen veten komod, mund të bëj porosin dhe ne që atë marrim porosin. Në flit pak rreth historikut të Katrina Ferenca. Do bëj një përmbledhje të vogël me pak fjalë. Aktiviteti jonë ka filluar në vitin 2005 në qytetin e Beratit, ku aktualisht ndodhet fabrika edhe sot. Kemi filluar me pak punëtor, linjën e prerjes qepjes, gradualisht edhe linjën e montimit. Pastaj nëpërmjet dizajnatorëve tanë filluam të bënim koleksionet tona, të merrnim pjesë në përpanëire me produktet Katrina Ferenc. Kjo është Ideja e nisjes. Më flit dhe rreth sekretit e gjatësisë së Katrina Ferenc. Kush është sekreti juaj si brand? Përse duhet të blen Katrina Ferenc? Duhet të blen një sekret tuaj. Patjetër. Përveç faktit që produktet tona janë produkte 100% lokur, neve raporti i cilësi-çmim që ne kemi në treg mendojmë se jemi nga më kompetitivët. E vështirë që ju mund të gjeni një produkt tjetër me këto karakteristika për të njëjtin çmim. Ne që gjithë kohës jemi në kërkim të tregut duke parë konkurentët tanë dhe mendojmë se jemi kompetitiv në treg. Pra, raporti cilësi-çmim është një nga arsyet. Cilësia e produktit. Pra, që ju mbani, keni një pikë fort për cilësinë e... Raporti cilësi-çmim, cilësia e produktit dhe shërbimi ndaj klientit. Që do të thotë që ne në çdo kohë i përgjigjemi klientit, asnjëherë nuk lëmë sin asnjë mesazh, çdo mesazh i përgjigjem, çdo problematik e vlerësojmë
klienti ka të drejtë gjithsesi që të marrë një përgjigje. Këto janë disa nga pikat tona të forta që na bëjnë në treg ndryshe nga të tjerët. Katerina Firenze, një biznes online. Më thuaj një arsye pse nuk do të heqim dorë nga një shop online. Statistikat e marketingut të gjitha tregojnë që shop online ose bizneset online sot janë bizneset në rritje më të suksesshme. Dyqanet shumë shpejt do t'i përkasin të kaluarës. Gjatë kohës së pandemisë tregoi se sa i fuqishëm ishte ky biznes dhe çfarë mund të bënin. Dhe mendoj se kjo gjë sot është e projektuar në të ardhmen. Pra e ardhmja janë bizneset online. Sot i prindi, ishte kënaqësi, ju falenderoj shumë për ndërvisin e sotme, dhe uroj shumë suksese. Faleminderit dhe juve që erdhët. Business in Retail pas pak, publicitet. Jemi në pjesën e dytë të biznesin, jo më pak të rëndësishme, te Katerina Firenze. Me mua sot në studio është Adela Osmani. Adela, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje Armela, faleminderit që më keni ftuar të jem pjesë e panelit tuaj modest. Do mundohem të bëj më të mirë dhe të mos jem shumë gjykuese, sikurse backgroundi im është i fushës me rrjetet sociale dhe marketingu nëpërmjet agjencisë time Triad Marketing, por do mundohem të bëj më të mirën sot, shohim pak çka kanë përgatitur influencerët. Djegim influencerin e parë dhe rikthehemi së bashku në studio. Përshëndetje, unë jam Kejsi Mera, jam 23 vjeqe dhe kam mbaruar studimet për grafik design. Aktualisht, punoj si make-up artist. Duke qënë se jam një kliente e rregullt e Katerina Firenze, sot kam ardhur tek showroom-i saj për të provuar koleksionin e ri vjesh dimër. Ndoqim kesin dhe klipin e saj për Katerina Firenze, nërko Adela do të pyes sa rëndësishme është marketingu për bizneset në tërësi. Dhe me pas flasim rreth gjykimit të kesit dhe se si ajo ka zgjedhur idenë e marketingut. Po, marketingu për çdo biznes, qoftë online dhe fizik, është hapi kryesor dhe hapi i parë edhe i përhershëm që këto biznese ndërmarrin. Marketingu është ndahet në shumë degë. Nuk është vetëm rrjetet sociale, apo aparenca, apo logoja. Është një sër gjëra që prapë përfaqëson identitetin e çdo biznesi. Çdo biznes duhet të ketë karakterin e vetë, duhet ta komunikojë karakterin e vetë, si në rrjetet sociale, si në mënyrën se si arredohet dyqani në këtë rast, Katerina Firenze, dhe si në mënyrën se si komunikohet në rrjetet sociale, çfarë shkruan dhe deri tek influencerat që e përfaqësojnë, që qoftë i bëjnë reklam brendit apo janë brand ambassador të biznesit. Është shumë e rëndësishme që bizneset ti kushtojnë kohën e duhur dhe buxhetin e duhur marketingut, dhe këtë e themi çdo ditë nga mëngjesi deri në darkë, ne vetë me klientët tanë, edhe me të gjithë njerëzit që na rastisë se networku i marketingut i lidhet të gjithë së bashku, dhe normalisht të gjithë ndajmë të njëjtin mendim. Shqipëria po i jep mjaftueshëm rëndësi marketingut vitet e fundit kryesisht, pra është gjithmonë në rritje aty ku supozohet të jetë, se normalisht marketingu është i rëndësishëm në çdo shtet të botës. Por më bëhet shumë qejfe që çdo herë më shumë shoh dhe Shqipërinë që e ka kthyer fokusin, pra spotlightin e vet drejt marketingut, drejt zërit të vet dhe drejt identitetit të tyre, pra për çdo biznes. Në këtë rast kemi kesin e cila ka xhiruar një spot, një klip të shkurtër për Katerina Firenze. Atëra dela si e gjykon zgjedhjen e kesit? Kesi më pëlqen që është fokusuar tek blerjet online. Pra ajo ka treguar në klipin e saj që ka scrolluar në Instagramin në këtë rast të Katerina Firenze, ka zgjedhur produktin e vet dhe ka
vënë në dukje, pra ka theksuar faktin që porosia i vjen direkt. Pra ajo është kapur me një pikë të fortë të biznesit, një ndër pikat e forta, se normalisht është dhe kualiteti e tjerë e tjerë, edhe modelet, por ajo është përqëndruar kryesisht tek blerjet online dhe tregon normalisht dhe faqen e Instagramit të Katerina Firencës, fotot e veta e tjerë e tjerë. Unë të thoja që ideja është e thjesht, por jo dhe mos dëshmërisht e keshë, normalisht ideja e thjesht ndo njëherë është dhe më e vështira për të nxjerrë, po do doja shumë që të kishte inkorporuar pak më shumë produkt, pra atë që esën ta kishte hapur dhe ta kishte të reguar produktin, pra të kishte dhëm pak më shumë për Katerina Firencën. Sakt, pa titër që çdo biznes ka nevojë të nxjerrë pa pikat e tij të forta. Ndërkohë ndjekim dhe influencerin e dytë të rikthehemi përsëri bashkë në studio. Përshëndetje, jam Zana Gjeloshi, vin nga Malizi, dhe sot është hera parë që vin në Tiranë tek showroom i Katerina Firencës. Pasi pash në Instagram faqen e Katerina Firencës, erva në showroom sot për të provuar koleksionin e ri vjesh dimër. Duke qenë se jam lindur e rritur në Francë, për mua cilësia është shumë e rëndësishme. Prandaj zgjova Katerina Firencës. Rikthehemi përsëri në studio me klipin e Zanës. Adela, çfarë mendimi ke për idenë e Zanës me Katerinën Firencës? Ato që nuk e pash të influenceri me parë, e pash këtu, pra Zana ka inkorporuar produktin, po pavarësisht se ka një mbyllje që është një pikë shumë e fortë e videos, po aq e fortë se sa është hyrja, ajo ka vënë në dukje cilësinë e produktit, përveç se e ka treguar. Kjo është për mua i jep një pikë më shumë Zanës në këtë rast, dhe nga ana tjetër dua të vënë në dukje edhe një kritik tjetër, se kur bën dy i vë më shumë re këto defektet, po vjen influenca se nuk ka asnjë lloj defekti më dhor. Mënyra e marketingut saj rreth një produkti, si çdo person tjetër. Po, kritika në lidhje me çfarë këto dy vajzat kanë bërë për përfaqësimin e biznesit, në këtë rast Katerina Firencës. Më pëlqen që Zana ka zgjedhur një veshje më solide, më një veshje jo me shumë ngjyra, jo që nuk bie në sy, dhe çdo gjë që bie në sy në këtë rast, në këtë video është prezantimi i saj dhe ajo çfarë thotë. Gjë që nuk e pash te Casey, te vajza e parë, për shkak se ndonjëherë veshja merr pak më shumë vëmendje dhe në fund të ditës nuk e kishte treguar dhe produktin, pra duhet të jesh shumë kujdesshme. Që Zana merr kundrejt Casey-t. Po, kjo aparenca e saj që është munduar të jetë sa më pastër dhe të ketë më shumë rol kryesor produkti që marketon. Po, kjo është një pikë e rëndësishme dhe sidomos kur bëhen krahasime midis dy personave që marketojnë të njëjtin biznes, është diçka që vjet në dukje. Por nuk ka rëndësi në qoftë se është e veshur vetëm me bardh apo vetëm me zezë, rëndësi ka të mos marrë shumë vëmendje veshja në momentin që ti zgjedh të marketosh një dyqan produktesh, pra ti ke një produkt që do ta vësh në fokus, e mira është që të tregosh pak e thjesht. Si të tërhequr? Po, si të tërhequr, ti mund të jesh shumë ekspresive, por nuk duhet të marrë vëmendje pjesa tjetër e veshjes kur ti marketon një veshje. Po, ja, për kundrejt detajeve që kërkon biznesi. Po. Normalisht ky është gjykimi im me atë eksperiencën që un kam, por Adela, shumë faleminderit që ishe me ne në studio. Faleminderit për mendimet, gjykimet, këshillat që ju dhe vajzave dhe publikut që po na ndjek. Me Zanën e mbyllim këtë pontat të biznesit, rikthehemi sërish me një pontat të një biznesi tjetër.